Ora, sa e lehtë është të bësh një emision, dhe sa e vështirë është të bësh një emision mëngjesi? Shikon, në fillim, me thënë drejtën, të gjithë janë skeptik kur ti do të nisësh një emision mëngjesi. Në radhë të parë ti thua që kush është ai i ftuar që do të vijë në orën 7 të mëngjesit? Kush është ai që do të hapi ty telefonin? Kjo ka qenë biseda e parë me Cubet dhe me Rein dhe kur më than, "O bor, një sekondë ta shtym që ti ftuari të vi pak më vonë." Edhe ndoshta me një lloj sigurie, le themi prej njeriu që e do me të vërtet këtë gjë, thash, jo, të ftuari do vinë dhe do vinë edhe 7:30, edhe në orën 7, siç patëm edhe edhe ditë të tjera që na kanë dalë në orën 7, lidhje me Skype, na kanë ardhur në studio dhe kemi përfunduar një ditë të mbushur me 8-9 të ftuar. 8-9 të ftuar, ëh? Kjo Roz, unë kanë qenë shumë, po shumë skeptike dhe i thosha Boris, "O Bor, a je sigurt me vajz?" Në orën 7:30 nuk ke shanse të të vinë njëri. Po kur ju vinin, nuk e pyesje por a je i sigurt që është ky origjinali dhe nuk kemi bër në grim dikë? Unë jam ajo që pyes, më jeni të sigurt që është ky? Eci në Cubi. Kaqë a di si u kryem fund pastaj i thoi edhe Cubit dhe Borës jemi bërë si krush se nga që na vinë gjithkohës një herë dhe jemi gjithkohës në kamë. Përshëndetje. Pritet për cilë? Faleminderit, mirë, kështu jemi gjithkohës. Pritet për cilë?